Cam ce în... Mă ghirguloan ieșim în... mai târziu. Ce? Aia că și mie ți se rămâne și așteptarea aia și în sus. E de gândă ne anecdot. Sigur, e tot titul aia în veri. Bă, în veri, da. Pule, era tăiechin, da. Bot punoni, da. Ele... Ia unii cam lânt, da, ia și... Sibleta. Sibleta, da, vete în gadoc, vine prap în coșere. Mir motit o miri, da, poti că e blet, pe unii cam cindui noi, da, e cam marza. Păi, că a dat poin zoran la coșere, ia unde m-a armat, pa. Do bine contrast și în, în strup, pe să nu. Și am ea, crau e deat, e revie, ce struga șchiptare. Pa. E pas viluar, o pse skinish bun. Pos mai am ieri le ende timin na sa. Ja ja te ni nu sues kishin. A nei ma tanje Evrop. Lege te e Macedonas. Ata an serb. Sun serb ata jam bulgar. Jam bulgar, jam bulgar. Bulgar, bulgar. Do me thon numri 1 te popullsis te Macedonia, Macedonia zën shqiptar. Jo. E Macedonas? Macedonas? Unë dime statistika. Do më thonë, numëri... Që e me zyrtare të anë i këto. Numëri 2 janë shqiptarë? 35% janë shqiptarë. Ata Macedonas e të janë numëri një qalë, janë bulgar. Ma shumë. Bulgar, po. Hale. Haj. Qa? Unë e di që janë ma shumë shqiptarë. Bulgara ma i thojnë vetës Macedonaj. Macedon, populli Macedon nuk... Nuk është më në botë, nuk eksiston, mo, po do më thonë politika... Macedonia është bën nocion geografik nga titua. Sepse duke qenë në pelgun e Macedonisë e lashtë të Aleksandrit të Macedonisë, po kufin Macedonia e kosë Aleksandrit të Macedonisë i kanë Selanikë. Andaj nuk do... Grecia nuk e pranon... Nuk do emri Macedonia. Se më vjen zjarri në vatrën ti, me thot. Se atë ka... Edhe vën e vun e emri Firon. Firon, po, former Yugoslavian Republic of... Po, edhe... Këto është gjitha i sheri. Mërgi... Jo, jam kam... A ka, s'ka? E ka? Provoj një... Të edhe saj sa do. Kis pas ka? Edhe... Mama, traj kështë të kërën. Bo, unë e pi me shumë. Po, unë po të pi aqë, me aqë sheqerë. Këtu në jugun e Shqipërisë, shumica janë krishterë ortodoksë, apo? Jo. Jo? Musliman? Musliman, e lam të lila. Përni me? Jo. Po që më dhje. Gjamien e pamë? Gjamien e pamë. Gjamien e nga kështë gjokës që shë bënë atje. Ku filluan proceset demokratike se muhabetin qërë muhabetin. Musliman e lham të lafa. Po kam një mik atje. Kam një mik që është. Kafjo është dojë. Praj. E s'no pas të? Hidhi akte që të kanë gjellat një. Jo, s'ka problem. Edhi shka. Po edhe ama mos të vetëm. Ati që punojnë në Zarë, është një 10 km. Është një hoqë. Selam alekum, i thëmë. Alekum selam e. Që të gojë me Abazin. Është një atëve vjeshë buri u që ka bërë një gogja gjamitin të bukërët. Kisha fjallën. Filuan proces demokratike. Këtu që e gjysë për gjysën. Ishte një 2400 banorë kësa mili. Dhe gjo? 1200 qenë. Erdi ajt tipi që kështarë në bandjesë me kamës. Kështarë me minoritarëse. Këto fshatërët me janë minoritarë. Dhe më thonë ta shokënë. Jo nuk e përë. O bektasë më thonë. Më thonë të i krepë prakë. Më më thonë më një bjërë po. Po i kaj darë unë doni. Unë jam doktor dori të mene me i përë. Ma më thonë. E, mirë mullë më adhe mirë. Dakor që të shumë. Kam një bacanak atje. Kur vi këtu, në të sheshin e këture palateve, ndalon një dy. O, Bektashke, ti e babajton, qarë kini mu i dhe?
Ti e babaj tonë, më thënë mua. Mos e kemi halli. Por e më dha, kemi vajtë të kopsin e kemi zënë një dhoma atje. Po mos në nëzirë. Ikë mos e qanë i kokës atje, mu nuk ju nëzirë njëri janë dhe i dhe që më. Ala janë atje dhe. Edhe... Ikë në këta minoritatë të tërë. Vajtë në patritë, gjithë të në atë dhe. Gjellëm gjithë në atë. Filluan lëvizje lirë, ngini nga Tepelena, nga gjithë rrëtet. Në thashin, zini këndej. Se këtu të gjitha këto që shikoni, ka qenë bloqe me portokale. Tu. Portokale dhe këto... Edhe ujë. Limona e mandarina. A është limeta? A jënë limeta këta? Limeta? Këta i vëndojnë koktejl mërë. Limonat të jeshilte, të... A, lime. Lime. A janë këta lime? Nuk ka lime tu. Ska lime tu. Dukët si më konë lime. Gjëmë që mua. Lime i rritet vetëm në Kuba. Rritet në atë zonë. Këto mandarinat... Ky është limon që beti verë. Ju e dini, ne nuk i dim ta. Limon mirë se ju vetë. Tene... Tene mollën ju, gështënjen. Familja e babës tim... Me duhan janë mirë. Kanë kultivuar duhan. Duhana dhe nga të fshatë periferia e Elbasanit ka kultivuar e vazhdojnë atë traditën. Jo, Korfu, a ka qene shqiptarve në kohë më parshme? Babaj i ti ka jetuar atje? Në vitet në luftën e parë botërore. Në kohën e luftës së trojnë, në qenë pelas nga ta po. Pelas, po edhe shqiptarët edhe grejtë pelas. Po, u transformuar edhe. Pelas gë është racë shqiptare. Po, dhe më thonë grejtë. Jemi ne, bajemi ne dhe më dhe në regjinë pelasjike. E kam një shokë të Kosovarë, shumë historinë e ka, shumë e di historinë tonë. Edhe unë jam i apasionuar që përvecuar, po. Në luftën e Trojës, Trojanët, edhe Elada, flisnin pelasgjishtë. Shqip, o, talerovësha, o, malerovësha. Edhe shërë ju bë për atë... Për grua. Elenën. Elenën, po. Djali i Priamit, që e mbreti Trojës, erdi mikë në fiset pelasgjike këtej. Problemi grua e boni pruske. Elena kishte buri saj, kishte Menelau. Menelau? Menelau, po ta shqipërosh, do thonë Mëndelan. Menelan? Mëndelan, Menelau. Ka kuptime... Fjallë, emrat. Emrat e tyre. Edhe Elena. Elena. Elena? Elena, dhe më dhënë gjithë. Edhe... E mori e këtori, vajtë e atje e plasi lufta, 10 vjetë. Duan të thonë që Trojën, këtë Kërfuzi, Butrindin, e kanë dëptuar një nga këta pinjollët e mbretit të Trojës. What's your name? Eneas. Do you know how to use a sword? Yes. The sword of Troy. As long as it remains in the hands of a Trojan, our people have a future. Protect them, Aeneas. Find them a new home. I will. Hurry! Vajti, pasaj, ndërtoj Romë. Pa, pa. Will strangers hear our names long after we're gone and wonder who we were, how bravely we fought, how fiercely we loved? Kështu që grekët, shqiptarët, italianët, janë una faca, una raca, një fityr, një raca. Po mirë, të të them të gjithë. Kush grekët, italianët, dhe shqiptarët? Janë una faca, una raca. A, italist. Më thënë, janë në genë pelasgjik. Një genë e kam. Një genë. Dhe... Zori figurat është quarë, po Aleksandri Macedonis, nuk që e Elen,
Nëna ne ka pas e ka epirote, epirote apo? Po, na besa e piros e pirit. Tu janë të. Do le fijane, po s'ka se për fijane. Po i kemi një fijane. Po bëhet lojë ato në. Ai është me. Na të dia dy, të dia. Desh të vite. Jo sëmi një të marr. Aleksandri. Atë garonte në lojërat olimpike, ata i thonë, je barbar. Po, nuk je grek. Nuk je grek. Po. Ja, fakt historik e këto. Ja, ja. Da, li janë studios të historisë të lasë. Dhe ata zhvilluan edhe të shkruajnë i gjusë. Bile duan thonë që gjua greqishte është shtrëmbërimi i pelasgjishtes. Shtrëmbërimi? Shtrëmbërimi. Të, do më thonë po. E, kështu. Sikur dialekt, sikur... E jo, jo, e shtrëmbëruar. Shtrëmbëruar, komplet e shtrëmbëruar. Në vënd që ti thosht e drejt, e i thosht e ish drejt. I vënd e në një prapashtesa. Sukur ne në Kumanov, në Mateq, në fshatin e babës tim, ne nuk thojmë mirë, po thojmë majrë. Mirë, ato janë dialekte. Ato dialekte, po. Po dialekte e mereve, po ta shtrëmbëros fare. Po. E kështu që... Kohët më të dhene pasaj. Këta përqafuan në mënyrë më të zgjuar kristianizmi. Edhe dhe të bërë tre kënqi Greqi, Serbi, Rusi. Se përshëndetin kështu Sërbët. Se është kjo tri nomi. Si kështë i mua betin të kë ajo ndra e bashkimit të trojeve. Nuk kanë për të bashkuar asë njërë. Po ato do të bashkuen në Evropën e bashkuar. Që nuk do jenë në kufi, do jenë simbolik. Po ata do kënë shtetën e tyre, qeverin e tyre, në Etonën edhe Macedonia të sajnë. Po e do ime dalin si që të njërë. Dëshira jo, është dëshira jo. Po, sepse ajo është teza e Shqipërisë madhe. Dhe Shqipëria e madhe nuk e tret do të Evropë. Se fatkesia e kombiton është që ne kemi tre fe dhe asë një fe. Mishë li marmë. Vlau e donë, nuk prish punë cilën fe e kërë. Jo, po ata e shojnë shumë ta, ta evropianët me religionin. Ama edhe evropianët e pranojnë që dhe më thonë në Shqiptartë, edhe pse i kanë tre religione, tre fe, janë si shembol për botën, për bashkjetimin... Në gjemë, në Shqiptarë nuk e kemi qako në fare për fe. Shpirë më abeti. Shna ka bëm për shpirë në një. Vizim qile dhe. Një Shqiptarë i kemi festuar edhe Bajramin, edhe Pashkën, edhe e tyre të qeve të... Si a kemi prish njën i tjetërit? Jo, e qarë. Hane pinim bashka tje. Sot ka pashk, dovemi të spirua. Sot nëse ka barjamë, në vinë të tëra tje. Ashtu duhe? Sa mbaj mëndun edhe plaku ti, mitë i kishte më shumë i kishte ortodox, sa Muhammedan, në shkishin, në delvin. Edhe racizm s'ka patur.